1200 euro, thanë, apo na jep qatë viç. 1200 euro? 1200 euro. Viçi 3 muja? Viçi 3 mujsh. Se kur e sheh një viç sa të ruha, 1000 euro, pse mos me majt një lopë, qëtu në katun apo jetojmë, këtu në lagjet tunë, kurkush s'ka asnjë. Gratë nashta, jo çfarë, jo çfarë lopë, çfarë, jo plehi, jo viçi, jo çfarë, kush hin me mjel janë e kënej, tash secili që të vjen, ato sa të mira, shumë mirë që pejmona, nena kënena, po në mirë që pejmoj, po ti pse s'pejmon një? Tu për kurbonat, po thujnë po shkojnë ma shtrejt, te 5-600. 5.000 euro ka thonë doshin e shat. Po qysh 5.000 se shes? Qysh jo, 5.000 një kerr, 5.000 euro dy lopë. Si vjet pak kanë pos. Be! Po merr pranvera e ftoft. Bac, sa dele i ki? I kem 12 i kem për momentin. Ka njëherë na hyp numri ma shumë, ka njëherë ma pak. Do me thonë, ka njëherë i presëm do, dina mi prej aty mas e kena maru furrën tash. Tash të, vëlla edhe për qashtu i kena bo, me qatë men i kena bo. Mi pas që tu, Hajde pa ca mi pas që tu për kurban, mi pas që tu për veti, veç për qef që tu me për familje. Veç për qatë men i kena bo, veç që tu mos mi lëshu, do me thonë mi pas që tu I ki du më copa, i mon për qefi, Po 12 janë si të janë. Jo, të kingjat Po. ja u morrin tomlin, na s'ju morrëm, që tu i mojmë, ju qesëm, si lëshujmë kur, dhe më thonë, 12 janë vitin që vjen si t'i runë Zoti, bohon na 19, veç ka një, po nashta edhe e bojnë, nashta e ka A i dy. shitni tani për kurbana diçka, apo i hyc? Po, nuk i lojna më shumë, mu shumë, Po. se masi nuk i lëshojna din fush, do më thonë, nuk i lojna më shumë mu se... E sa po shkon çmimi një dele, për shembull, kështu? Po, Me dosh ti vallai. me shit një sa bën? Dikun po thujnë 350, 300, 400, qysh më varet, qysh janë. Po une nuk i kam i shita, din. Po, çmime do më thënë variojnë Qashtu, ashtu, po. qashtu po thujnë dy kush. Ata Ata që merren me shit që po blerjen e, mirren me shit blerje, desht, po, për kështu për kurbonat, po thujnë po shkojnë ma shtrejt. Te 500, 600, 700, qysh mas po thujnë. E, ka edhe 5000 tash. Po. A se ke po a intervistën që e kum bo me njonin, a? Ka thonë, 5000 euro ka thonë doshin e shes. nuk e di. I ka rrit standardet e doshave, deleve. 5000 është shumë. Po ai për maraka, pe din jo. Qëra, ai përse që si po- komi shit, Pi ai që si ngacmoj komi, pak, po, a pe din. po. Ai që si komi shit, i man shtrejt, do me thonë veç hajt, sa me thonë Po, se, tash ti edhe ti me 5000. ta ble dikush që to 5000 e shet edhe ti 5000. jo e shes edhe, Pa menu shes dy herë. edhe nashta edhe 500 e shes, po qysh 5000 se shes, qysh jo, 5000 një kerr, Po. dy A po lop, vazhdojna me kqyr edhe dy çam- lop, 5000 ere dy lop. E, po tash kena me fol edhe për lopt. Baca Afrim, këto do me thonë janë lopt e tua. Po, lop. Sa lop i mbon, pishot 3 cop. Po, i kem një 3 lop, edhe 2 vjeta i kem qëtu për momentin. Kësmet edhe si t'i ronë Zoti shtuhën apete. Mirë, mirë, po sa për i dare qëtu për veti. Mirë. E, atë, që, 1200 euro, thanë, apo na jep qatë viç. 1200 euro. 1200 euro. Viçi 3 muja. Viçi 3 mush. Jo ka hy vlera. Ja po në hajrin Lauretës që tha, jo po përtosin lopë që du të mjellë shu vjetat pa e pas kohën hiq. Edhe na i muj që shtu jo morin tamlin vjetat, tani i dojmë vjetat, tek qatëherë ja nisëm i marrë tamlin për veti. Bojmë djath, po qatëherë edhe më na dol djatha dhe ma shumë, e shesëm. 4 euro, 5 euro, Okej. qaty. E çka të pëlqen mas shumë ti prej punëve, prej kofshëve që i mban, domethënë? A ma me qef merresh me lopt, me delet, me pulat, me qa? Cilën e bën ma me qef? Vallaj, me dele, me këto lopt s'unë i daj, dyja t'i njëjtë, du, po. valla po, i duhe. Na shta diçka del ma shumë që i du delet, veç edhe lopt i du boll. I du se Ty be edhe jau kena po hajrin gjithë, e kena pas ma shumë e. Ja pon hajrin Lauretës që tha, jo po bërtasin lopë që do të m'ja lshu vjetat pa e pas kohën hiq. O na bajshin zhurëm edhe u tutshin këtu thash ma mirë thash. Jo, s'ken të na lonë me të i... Nashta ma, nashta ma din se njerëz të ka njerëz po ma din. Jo, këto a din, gjoja e din. Po. e bac, a, a dojnë shumë kujdes, e, a i mjel ti, a i mjel gruja, qysh? Lej gruja i mjel. Po, hiq fort s'ka nevojë se a pe sheh, mm -hmm. pja krym punën vjetat. po. E do me thënë produktet e qumështit qëto i mbani veç për veti, jo veç për veti, për veti, për veti, sa janë këta vjetat, do me thonë edhe naj muj, qështu jo marrin tamlin vjetat, tani i dojmë vjetat, e tek qatëherë, tek po. qatëherë jam, ja nisëm i marrë tamlin për veti. Bojmë djath, po qatëherë edhe më na dalë Djatha dhe ma shumë, mm -hmm. e shesëm. Po, a e po. sa po shkon kilogrami djathit për 4 euro, 5 euro, okay. qaty, po. Sa. A po ka të interesun kështu me bli, po? Shumë, shumë ka të interesun. Po se tash s'po mbojnë lopë shumë edhe. Tash të sa, i kena, sa nuk jenë konë vjetat, ja kena pas nis e shit shumë, e tash të pe që në bo vjetat të na thirrë, kur për na i bini, kur për na i bini, po i tham ti janë vjetat një herë, qështu të e... S'mujna, po. Nuk mujna, dikur Ju tregojmë ma vonë kur të bëhet puna. E kështu që një herë vjetat me u bë ma të mirë, s'është mirë, një, një 3-4 muj me jau da tamlin hiq. Po. E tani dikur. Masanina, po. këta i shitni, a i preni a qa për vitin e ri që, që është ajo tradita? Valla, na kena pre në pranverë, mm -hmm. e kena pre një veç, do me thonë s'kem nevojë një se pakicë jem, një herë kem boll, e mund me ndodhë me shit ato, E sa për shembull baci bën një vish 3 mujsh. Sa, sa po i bën? Po qaj që tash për shembull i ka 3 muj e gjysë. Po. Para 3-4 dite ken 1200 euro than apo na jep qatë viç. 1200 euro. 1200 euro. Viçi 3 muja. Viçi 3 mujsh. Mm -hmm. Jo ka hy vlera. Ja din, nuk janë qysh janë kanë përpara. Se kur e sheh një viç sa truha, 1000 euro, pse mos me majt një lopë, qëtu në katun apo jetojmë, këtu në lagjet tonë, kurkush s'ka asnjë. Gratë nashta, jo çfarë, jo çfarë lopë, çfarë, jo plehi, jo lviçi, jo çfarë, kush hin me mjel, jo në kënej, tash secili që të vjen, ato sa të mira, shumë mirë që pe i mona, nina kënina, po në mirë që pe i moj, po ti pse s'pe mon një? A, a është normal ndjenjë e mirë edhe për juve? Mirë, mirë, valla bash të shtin, bash të shtin, Me të stimulon, vullnet edhe po. po të stimulon këtë drejtim. Po. Se kur e sheh një viç sa truha, për shembull, 1000 euro, pse mos me majt një lopë, qëtu në katun apo jetojmë. E, e një lopë sa i bën? E shumë ka boll, këtu në lagjet tonë, kurkush s'ka asnjë. Asnjë në Mramor nuk ka jo, jo, lopë? Jo, veç në lagje. A lagjet, Në lagjet okej. tonë, qëtu. Do më thonë, veç, po, po, veç na që i kim. Mhm. Do më thonë, ishem sa dush. Edhe të thujnë, bile këta kushëritën, të thujnë, merri, kosete, po. fal, a din, Po se bac tash janë distancu njerëz, s'po dojnë më merr me punë bujqësisë, s'po dojnë më merr po, me... Po, S'po dojnë më merr me lop, me... Janë hinë për banesa, janë hinë për shpia, në për Prishtina, në për pritojmë hi ati muhabeti. Na, jena... E qa po menon ti, pse ka ndodhë kjo? Vallaj, nuk e di, nashta po thom që edhe mos gratë po ndikujnë. jo. Jes, vallaj, tut na, tut na. Pej po tute. që pi tute në grove dhe s'po dojnë me mojt lopa. Pej tute e kam, se nuk e kam që diçka, po mos gratë nashta, jo çfarë, jo çfarë lopë, çfarë Jo plehi, jo lviçi, jo çfarë, kush hin me mjel, jo në kënej, ma e njep ma merë se. Tash secili që të vjen këtu, ato sa të mira, o sa pikë që mire, shumë mirë që pe i mona, nina kënina, po në mirë që pe i moj, po ti pse s'pe mon një? A din, e të qysh, edhe këtu janë do që janë ranë Prishtinë, do më thonë edhe këta i kanë krejt, qysh i kanë pas përpara, Në shtallat hazdere tona, po jenë ra Prishtinë dikush dikush. Do, do që janë këtu, edhe do që janë këtu, mm -hmm. asnjë që kanë mojë gjithë, s'pe mojnë. Pi duket ma po, mirë n'banesë, se sa në katun më mirë pi duket n'banesë, po edhe këta që janë këtu interesant, mhm. gjithë ditën, qësaj dhe naj kush hala që mujnë me punue, por nuk po mojnë, ja, po pritojnë me mojtë, po pritojnë. Ma kallaj pi vjen me bli, ma kallaj pi vjen me bli. Me bli, po dhe, Edhe tani s'pe din qa po han, qa po pin, se... E vëlla, qa e me keqja, qa e me keqja, që të do të me bëna. Tani jo, ajo, jo, kjo, a pe din, po, ty, po, krejt... Po. Qa të do të me bëna. Ja nisi edhe, edhe qani, tashti, na po dolëm pak jashtë, baca Afrim tash jena ardhë në konakun tanë. Po. Në konakun e Afrim Gashit. Po. Edhe, uh, faleminderit uh, për pritjen, mas kamerave që na bone. Faleminderit edhe nuses tone. Po, s'ka përse. Edhe tash këtu do me thonë, është diçka shumë e veçantë. Pse është e veçantë se ti vetë e ke maru këtë tavolinë, e ke maru furrën, e ke maru këtë lloj si pushimore, je shumë marakli, të pëlqen shumë e bo me, ndër, me kriju sene. Vallai po, i du shumë këto sene, mm -hmm. shumë i du këtu arti, arti, arti është një punë e madhe. Po. Domethonë, për me bo një art, këtë gjë do të me, me lullë met, me shtirë met. E po vëllai vetë i kum maru këtu me tavolinë, me furrë, kadal kadal që të të cërkot. Unë e mjeshtër, po. gruën argat. Kadal kadal. Bashkë i keni maru, bravo i po, që të. Këtë furrën e përdorni do me thonë për... Hajde ma Po, furrën e përdorim edhe këtu poshtë. Po. Për saç. Për flija, për... Për flija, po edhe këtu e përdorim. Edhe këtu shpesh i pjekum flijat, edhe këtu mirë për i po. bën, po. Edhe poshtë, mirë. Bravo, të qoftë, mu, mu po më befason, se ti gjithanshëm. Vëllai, munohna, munohna me konë, po, po. A, a të ka ndosht ku me i kriju këtu, a... Që, sa ku të ka marrë, a, qysh ja ke nis, qysh të ardh ideja? Vëlla, ideja mas problemi është te njeri ideja. Mm -hmm. Domethonë, kur e zbulon një ide, që është e mirë, që e me qëllim të mirë, që aty o problemi, se tani për me punu, punu e di qysh, po për me, me bo planën, me, me, me bo, me bo, që me thonë, me, me të shku menja, me paramenu, mi bo do sene, që aty o ma problem, se tani kur të fillojnë, që pe bëj ato bëhen diqysh, kohë m'ka marrë koxha shumë, po duket këtu i kum dy... Duket e thjeshtë, amo ti vetë e ke bo këto. Dikun 3000 tulla i ka hongër, dhe s'ko mujtë unë rregullisht po, me po. punu këtu. Se ka njëherë për shembull, mu ka duft me lanë punën me ngo, te te ora, te livadhet, me bo duj, te lopt, te misi, te tëna, po do të thonë, Edhe sa herë kom gjetë kohën që më ka dhonë mundësia, jam marrë këtu, kom cërkot kadal, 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 kadal. Edhe që, këtu edhe kena bo venin për dru, këtu, kjo rrota e heket, kosheret, këtu janë tyneherit. Po. Ai kazani i oxhakut, është i tyneherit. Këtu veç që... Këtu shumë antike, bac, që so ku janë, që so janë të vjetra. Ba, këtu janë pej kohës babgjyshit. Që janë rua, den janë rua nuk e nuk e kena po, prish. Po, keni hup. Tani e kena marrë që këtu. Për për blet. Mm. Kosheret bletëve ty nëherë sanaka s'kan pas. Po, po. Me qëtu i kanë tubue. Këtu janë shumë interesant. Këtu edhe këtu janë art në veti, po, për shembull. Qyre çfarë, çfarë marimi krejt me thupra Me kërpnaja i thujmë, po. dhe kërpnaja që sillet nëpërmes këtyne stubave, mm -hmm. këtyne shtagav, që pej atje, ta peshe, edhe kjo një lloj arti, kjo është shumë interesant, për dikon që se ka po... është shumë e vjetër, kjo pi bjen që ndoshta mini që në vjetë e vjetër. Mund me konë, mund me po. konë shumë të vjetra, shumë të vjetra. Babgjyshi kur i ka marue, tasht, mm -hmm. Domethonë që kena rue, janë edhe, edhe, kjo, edhe dy i kem atje, duken. Edhe atë, ato për qa u përdor këtë në herë, Valla, aj, ajo është kazani i oxhakut. Hajde ma knejna. Edhe ajo është, domethonë, ky zinxhiri, që zinxhiri të në herë, që po. ve, vegja kanë bo. Domethonë, e kanë virë, për funi e kanë dhe zjarrin, aty në oxhak, sikur këtu, sikur këtu, po mos me pas këtë pjesën. Mos me pas këtë pjesën Po. këtu, me, më, mos me konë ndame, po pej nalti e ka pas, domethonë atë zinxhirin, vigun, e kazonin për tesha, kanë vlu tesha, e kanë la, për që ju ka vyje. Po, shumë të vjetra dhe shumë antike edhe Shumë, ti shumë, është tirë ti me i gjithë. run me shumë fanatizëm Po, vallai, këto se po. janë histori edhe tepër Po interesant. ty, me që edhe kjo rrota, Ëhë. edhe kjo rrota është e tuneherit e babgjyshit. Të mos që me janë këtu. E qa të kujton Qa kur i kanë she? Vallai më kujton boll. Qa, qa suni përshkrun me fjalë, që për shembull në atë ku që kanë jetue. Mm -hmm. Domethonë tjetër s'kan pas qerre për me marë, për me shit dru, Po. për me qunaj qymër, me shit, për me bojt sonën, me bojt dujt e grunit, e telbit, e tërshonëse, të kallamuqit e me qëto i kanë bojt. Domethonë, mbijetesë, s'ka pas tjetër, me të kurgjë tjetër. Edhe shumë interesant se ta shtyta kujton atë kohën edhe kujtimet e të Po porve vallai, tu. po. Kjo kujton shumë, shumë kujton. Veç me këqyr kjo të tregon shumë çfarë në çfarë Në çfarë kushte, gjendje, çfarë kushtesh janë konë atëherë, sakrificash. për shembull babe, babgjyshe, stërgjyshe, domethonë k- kjo një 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 shme thonë një kohë, një kohë mesjetare, e moçme. Tani edhe këtu, domethonë, pa qëtu, atëherë, bletë së një këshin bo. Po. Shumë antike edhe shumë të vjetra dhe Sanok s'ka. po. që me thonë, s'ka pas sanak Po. atëherë, që me thonë me bo diqysh me sanak. I kanë marrë blet, i kanë shti këtu, kur kanë lëshu i kanë shti në tjetrën, kur kanë desh mja, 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 mja alter, mja u marrë, dhe me thonë, ka bo kjo, kështë nuk kanë dit në tjetër mënyrë, po e kanë marrë, e kanë bo thuj një grup, Po. e i kanë gju blet krejt aty i kanë myt, e e kanë marrë mjaltën. Po se Sa interesant, ah, se shumë s'ka pas, interesant s'ka se pas mjete, s'ka.